Tuxádio. Thank you.
kaqë me mbrojtë Kosovë, nga armatim e kushka pasë të ndire, këna mbrojtë Kosovën, se të këmë mbrojtë të shkri shkri në kasë të Kosovë, së në njërën më të vjeshta, edhe më tash, me këto mjetët të sofistikuara. Jemi të nërë, jemi të qeshëm, jemi të gjitha e edhe të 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 Să vă mulțumesc!